Stina e Verës është ajo që zakonisht sjell shpërthime epidemike të sëmundjeve të caktuara në vendin tonë. Sëmundjet më të shpeshta janë ato epidemike, ndërsa dhe ato më të rëndat janë prezente në vazhdimsi. Gjithsej 35 raste janë shfaqur deri më tash për sëmundjen infektive HIV/AIDS. Ushtrusja e detyrës së drejtorit të klinikës infektive Lindita Joazaj Berisha për gazetën Observer njoftoi se cilat janë sëmundjet më të shpeshta epidemike dhe cilat janë ato më të rëndat. Sa i përket sëmundjeve më të rënda, e tregoj se ka në vazhdimësi, ndërko zbuloj se 35 raste ambulantore janë paraqitur me HIV/AIDS. Për momentin në klinikën tonë, kem raste të ndryshme, nuk kem raste të cilat mujmë me thonë që për momentin jam me numër më të madh për një patologji të caktume. A mund të shme thonë cila përnash? Po, për momentin kem raste, thash përveç pickimit të rishna dhe raste që është një rast me ethe hemoragjike, kem edhe raste me gastroenterokolitë, dhe më thonë me vjedhje dhe barkëshitje. Shumicën raste janë me etiologji virale. Kemi gjendje septike, dhe më thonë sepsa, posa që është e personat e imunokompromitum. Ka paskoj kemi edhe gjendje febrile, do më thonë me etiologjit pa njërë, të cilat kërkojnë procedurat shumë të diagnostike për më ardhjet e diagnoza përfundimtare dhe kërkojnë një punë shumë të madhe. Kështu që meningjite kemi, do më thonë kur kemi qoftë virale apo edhe bakteriale, meningoencefalit, do më thonë këto e rastet cilat përgjësi dominojnë për momentin në klinikën tonë. Sa i përket raste me helmime të ushqime apo edhe këtyre gastroenterokoliteve, duhet pas kujdes tash tek helmimet në ushqim sa ushqimit. Do të thonë gjithë popullata duhet të ketë kujdes ku e merr ushqimi, si është i ruitur ai ushqim, për shkak të rritjes së temperaturave tash pritet edhe shtimi i numrit të rasteve nëse nuk kanë kujdes aty ku e marrin ushqimin, ku e blejnë ose si përgatitet e gjitha. Numri i rasteve me smundje infektive, këtyne që smundje infektive me të cilat balafaqohemi gjatë gjithë vitit, qoftë hepatit B, që nuk është sezonale, dhe më thënë tash kemi raste me hepatit B, kemi raste me hepatitit C, qoftë hepatite akute ose hepatite kronike, apo edhe cirozat të mëlqis, ku vazhdimisht i kemi gjatë gjithë vitit, të cilat janë smundje mjaftë të rënda, po për momentin na e kemi edhe terapi dhe i menaxhojmë me terapi adekuate, mirë po si smundje janë smundje mjaft të rënda, të cilat janë me një ecuri ndonjëherë edhe jo të mirë të smundjes, po ashtu edhe gjendjet septike të personat e imunokompromituar, të cilat gjithashtu nuk kanë karakter sezonal, po i kemi gjatë gjithë vitit në vazhdimsi, kështu që kem raste edhe me HIV/AIDS. Janë raste të cilat trajtohen në mënyrë ambulantore, të mësën gjithse i kemi 35 raste të cilat janë duke marë terapi në klinikën infektive, ndërsa për momente nuk e kem asë një të spitalizuar. Êshtë një numër i vogël krahas me viteve tjera, apo është numër i njëjtë? Për me HIV, jo, numri është 35, është një numër pak me një rritje për 2-3 raste, mirë po nuk ka kështu rritje në krasi me alarmante për në krasu me vitet e kalume. Në kuadrë të klinikës infektive, ne kemi qendrën për këshillim dhe testim vullnetar, e cila punon gjatë orarit të punës, ku testimi i personave për HIV/AIDS është vullnetar, dhe deri tash me qenë se është hapsirë adekuate për testim vullnetar, e cila e ka hymjen e veçantë, edhe vinë të gjitha rastet, mirë po nuk kem vrejt që ka ndë një hezitim prej populatës për me armu testu në momentin që ata e shohin të arsyshme që duhet të testuon, po thëmë se është testim vullnetar.